Në vitin 1990 dy, kur komunizmi lindor ishte shpërbër, një film artistik që tentonte të zbërthente mënyrën se si funksiononte mendja Josif Stalinit, rindërtoi vrasjen e Sergei Kirovit, bashkëpunëtorit të tij më të vlerësuar. Në mendjen e diktatorit komunist, Sergei Kirovi vendosej si tepër i zgjuar dhe i guximshëm. Pra, ishte i vetmi që mund t'i zinte vendin. Në datën 1 dhjetor të vitit 1934, përfundimi do t'ishte një plumb paskoke. 23 vite më pas, më 17 korrik të vitit 1977, gjashmërisht të njëjtin krim, këtë radhë të vërtetuar, do të kryente edhe regjimi komunist i Enver Hoxhës. Porse në rastin shqiptar, plumbi duhet të shpërthente kokën e Vilson Bloshmit, një të panjohuri nga fshati i thellë Bërzesht i Librazhdit, dallimi i vetëm i të cilit ishte dëshira për të lexuar libra dhe sidomos poezi. Për habi që të shkonte te qëllimi, shteti komunist ishte angazhuar pothuaj tërësisht, filluar nga krerët e tij, shkuar te Komiteti i Partisë së Rrethit, profesore pedagog, ekspert e mashtrues, oficer e bashkëpunëtor të sigurimit, hetuese prokuror, gjykatës provincial e qendror. Po përse gjithë ky mobilizim? Përse duhej gjithë kjo ushtri? Si mund të rezikonte ngrehinën e stërmadhe të diktaturës, një njeri që e kishin dërguar të rëmonte si urithi në zgafellët e thellë të minierave? Përse një djalosh provincial duhet të tregoj me gisht si armiku publik numër 1? Në fakt, ustallarët e diktaturës së proletariatit apo të diktaturës së shumicës mbi pakicën e kishin një të drejtë. Vilson Bloshmi ishte armiku publik numër 1 për të vetmen arsye se ishte shumë i zgjuar. Dokumentet e mbetura në arkivën e Ministrisë së Brendshme e vërtetojnë faktin. Vilson Bloshmi mund të jetë i vetmi shqiptar i ndjekur që ka dalë në band të mos përlyhet nga kurthet e kombinacionet e shumta të sigurimit të shtetit. Por le ta bëjmë të gjithën këtë të besueshme. Vilson Bloshmi ishte vënë në shenjestër të policisë politike të kohës për shkakun se vinte nga një familje e listuar nga regjimi i kohës si kundërshtare. Haki Bloshmi, një kushëri i Vilsonit, kishte qenë komandanti një çete të ballit kombëtar në zonë. Po kështu, edhe daja i tij Bardho Leka kishte qenë me ballin, ishte arratisur në Jugosllavi dhe sipas akuzave të kohës ishte rikthyer si diversant. Për këto shkaqe, pjesëtarë të familjes së Vilsonit ishin mbyllur burgjeve të akuzuar si kundërshtar të regjimit. Kështu, Jati Samiu kishte bërë 8 vjet burg i akuzuar për agitacion e propagandë, ndërsa Xhaxhaj Hasani ishte dënuar me 15 vite burg për strehim diversantësh. Përrjedhoi, në vitin 1950, familja e Vilsonit ishte cilësuar kulake. Vilson Bloshmi kishte mundur të merrte një farë arsimi, duke mbaruar në vitin 1966 shkollën e mesme pedagogjike në Elbasan, por për shkak të biografisë nuk e lejojnë si të gjithë shokët e vet të emërohet në arsim. Punë për të do të kishte vetëm në minier dhe në përarat e kooperativës. I shtroja disa herë pyetjen vetes se pse të vuaja unë fajet e së kaluarës së prindërve të mi. Disa herë kisha ngritur pyetjen para vetes sime se nuk duhej që unë të sakrifikohesha për hir të së kaluarës së prindërve të mi. Epohuar nga Vilson Bloshmi gjatë procesit gjyqësor, brenga e tij e madhe demaskonte pikërisht atë pabarazim gërthitëse të një sistemi shoqëror që pretendoi se ishte themeluar për të vendosur barazim midis njerëzve. Por nga ana tjetër, larg kësaj brenge,
Wilson Bloshmi e kishte gjetur një mundësi për të lehtësuar shpirtin. Nuk dihet se në cilat rrethana, ai ishte vënë me bukë në torb mësimet të frëngjishtes, duke arritur të lexonte në original disa nga shkrimtarët dhe poetët më të mirë francez. Por edhe pse në minier e më pas në kooperativ, edhe pse punëtor krahu dhe krejti parëndësishëm apo i padëmshëm, sigurimi i shtetit nuk do e linte jashtë vëmendjes. Informacionet e para për Wilson Bloshmin janë sporadike dhe nisin në vitin 1970 me një dëshmi të bashkëpunëtorit të sigurimit me pseudonimin Burrelli, pas të cilit fshihej Dilaver Bloshmi. Bashkëpunëtori raportonte se gjatë bisedës, Wilsoni është shfaqur i mërzitur për shkak se nuk e ka nëmëruar në arsim edhe se gjendjen shpirtërore e ka shprehur me fjalët, nuk bëhet gjë, por edhe kështu nuk rrihet më. Në vitin 1972, Emin Lenaku, edhe ky bashkëpunëtori i sigurimit të shtetit me nofkën studenti, denoncon edhe një histori të rrëfyer nga Wilsoni. Sipas saj, në provimin e maturës, një nxënës i kishte thënë mësuesit se diktatura e proletariatit nuk është gjë tjetër veç se një regjim fashist. Në vitin 1974, bashkëpunëtori i sigurimit Bleta informon se gjatë një takimi me Wilsonin ka zbuluar se ai lexon shkrimtar të huaj të ndaluar. Punëtori operativ Asim Pobrati në vlerësimin e informatës shënon: duke u nisur nga të dhënat e bashkëpunëtorit Bleta në drejtim të këtij personi, si dhe nga përbërja e tij e keqe politike, del qartë se Wilsoni nuk ka koncepte të drejta për jetën. Mendimet e tij për jetën janë idealiste dhe reaksionare. Gjithashtu, ai mban, lexon dhe i komenton me të rinj të tjerë në qytetin e Prenjasit libra të ideologjive borgjeze dhe reaksionare, si Lamartini, Duringu e të tjerë. Gjatë së njëjtës ditë, punëtori operativ Vasim Pobrati përgatit një hartim të gjatë dhe të holësishëm, ku i shpjegon bashkëpunëtorit Bleta se si duhet të bisedonte me Wilsonin për Lamartinin, pikpamjet e tij për jetën dhe vdekjen, të cilat janë idealiste dhe të pambështetura në realitet, e këshilla të tjera të ngjashme. Në fund, me shkrim dore, Symas operative urdhëron që të studiohet rrethi shoqëror dhe miqësor i Wilson Bloshmit. Pak muaj më pas, Bleta, i njëjti bashkëpunëtori i sigurimit, informon se Wilsoni ka një shok që quhet Genc Leka, për të cilin gjatë bisedës ka kuptuar se është njeri me kulturë dhe se e njihte mirë letërsinë dhe artin. Sipas këtij dokumenti të sigurimit të shtetit, Wilson Bloshmi është regjistruar në përpunim paraprak me tendencën e agitacion propagandës në datën 15 shkurt të vitit 1975. Kjo sepse, si pas bashkëpunëtorve Studenti dhe Bleta, ka komentuar pak kënaqësi të theksuar ndaj partisë dhe qeverisë. Pak muaj më pas, më 4 gusht të vitit 1975, Wilson Bloshmi është kategorizuar në kontrol operativ 2B, si person me përbërje të keqe dhe që në një situatë oportune mund të riaktivizohet. Pikërisht në këtë periudhë, sa duket Wilson Bloshmi e kupton se është vënë në shenjestër të sigurimit të shtetit. Një numër dokumentesh sekrete të kohës i provojnë dyshimet e tij. Kështu, më 20 mars të vitit 1976, punëtori operativ Vesel Gjerga është zhgënjur nga informacioni që i kishte sjellë bashkëpunëtori i tij Dardha, pseudonim pas të cilit fshihej Osman Zogolli, ja shënimi i tij. Wilson Bloshmi është me arsim të mesëm, i martuar, kulak, në kontrol operativ 2B, është tip i zgjuar dhe studiues. Në fillim të prillit të vitit 1976, një tjetër ngjarje do të rëndonte pozitën e Wilsonit. Vëllai i tij, Petri Bloshmi, arrestohet, i akuzuar për sabotim në bashkëpunim. Bloshmët, këtë radhë prezi i dytë,
sërish ishin vënë në shenjestër të diktaturës. Një muaj më pas, në maj të vitit 1976, sigurimet të shtetit I mbërrin një informacion sipas të cilit Wilson Ploshmi dhe disa të tjerë po bënin plane të arratiseshin jashtë shtetit. I njëti denoncues, I quajtur Ferit Çota, duke ndërtuar edhe skemën e mundshme të arratisjes, rrëfen se gjithçka do të kryej me ndihmën e një të panjohuri që do të vinte nga Jugosllavia, duke sjellë me vete edhe 2 mina me sahat. Një ditë më pas, më 10 maj 1976, e gjithë dega e punëve të brendshme të Librazhdit do të merrej vetëm me Wilson Ploshmin. Me qëllim për ta pasur nën kontroll të rrept, punëtori operativ Xhevat Karriqi vendos që Wilson Ploshmi të merret në përpunim operativ 2A për tendencë arratisje. Njëkohësisht, operativët e sigurimit të shtetit hartojnë një plan masash agjenturale operative që përfshin pothuaj të gjitha hallkat e diktaturës komuniste. Ajo historia e minave me sahat që do të vinin nga përtej kufirit me Jugosllavinë ishte jo vetëm tepër e rëndë, por edhe krejtësisht e padëgjuar më parë. Bashkëpunëtorit Ferit Çota I jepet vijë sjellje si do të vepronte me Wilsonin, ndërkohë që për ta bërë njeriu në tyre të besueshëm, sigurimi I shtetit vendos që Ferit Çotës t'i jepet një pistolet e sabotuar. Gracka, në të cilën duhet të binte Wilson Ploshmi dhe njeriu që do të sillte minat me sahat, bëhet gati, por askush, askur, nuk afrohet në vendin ku ishte caktuar takimi. 3 ditë më pas, për të nxjerrë ndonjë informacion nga goja e Wilsonit për blofin e minave me sahat, sigurimi I shtetit harton një plan kombinacioni për realizimin e një përplasje mes denoncuesit Ferit Çota dhe objektit 2A Wilson Ploshmi. Kombinacioni realizohet më 14 maj 1976. Ja edhe dialogu I zbardhur me shkrim dore. Për habi, si të ishte 1000% I bindur se personi për balti ishte një provokator, Wilson Ploshmi nuk pranon të jetë takuar me të dhe të ketë biseduar për arratisjen. E gjitha që Wilsoni nxjerr nga goja është nuk më kujtohet. Nuk më kujtohet. Në faqen e fundit të zbardhjes së përgjimit, një oficer I sigurimit të shtetit ka shënuar. Nga që kombinacioni nuk është studiuar thellë, vije sjelljes dhe vendi I konsumimit jo e plot, si dhe objekti s'ka besim të denoncuesi si kurse del nga teknika operative. Kombinacioni ka dështuar dhe pozita e objektit në vend që të sqarohet nga qëndrimi në teknikë operative, del se është komplikuar, pra kjo nuk e ka sqaruar pozitën e objektit. Të mos mendojmë se ky ka heqdor nga qëllimi keq. Por nuk mbaron këtu. Një ditë më pas, më 15 maj 1976, edhe denoncuesi Ferit Çota edhe viktima Wilson Ploshmi denoncojnë njëri tjetrin në degën e brendshme. Ferit Çota përsërit atë historinë e arratisjes dhe të minave me sahat, kurse Wilson Ploshmi sjell një version krejt tjetër. Ai shpjegon se Ferit Haxhi Çotun nga Spathari e ka njohur sepse kanë kryer së bashku shërbimin ushtarak, se bashk shkojnë mirë, me përjashtim të një rasti në vitin 1972, kur Wilsoni kishte dalë dëshmitar kundër tij për 7 kuintal çimento që Feriti I kishte vjedhur. Wilsoni shpjegon se pak ditë pas arrestimit të vëllait, Feriti I ka shkuar në shtëpi duke premtuar t'i ndihmonte për lehtësimin e problemit të Bedriut, që ai të dali pafajshëm, duke kërkuar për këtë qëllim të holla. Sipas Wilsonit, familja e tij I ka dhënë Feritit në disa raste të holla në shumën rreth 6000 lekë të rinj, në këtë kohë paga vjetore e një punonjësi të kualifikuar. I vërtet apo I gënjeshtërt, dokumentet e mëtejme vërtetojnë se versioni I Wilson Ploshmit ka dalë fitues, pasi mëtej, në asnjë rast, sigurimi I shtetit apo hetuesit nuk e kanë përmendur akuzën për tentativë arratisje. Gjithsesi, sigurimi I shtetit nuk doja falte Wilson Ploshmit zgjuarsin. Ai do të vijonte të mbetej objekti provokimeve të bashkëpunëtorëve të shumtë, ndërkohë që shpesh e më shpesh, përfund denoncimeve ndaj tij,
Operativët e sigurimit të shtetit do të shënonin me shkrimdore, Wilson Bloshmi nuk e beson bashkëpunëtorin. Por kjo lojë si macja me miun do e kishte një fund. Në fillim të gushtit të vitit 1976, Wilson Bloshmi arrestohet. Tri ditë më pas, më 8 gusht, i marrë në pyetje për herë të parë, hetuesi kryesor Merdar Hasa do të shënonte arsyetimin e parë të Wilson Bloshmit për akuzat. I pyetur se kur kishte filluar të ndjente pakënaqësi ndaj pushtetit popullor, Wilsoni do të jepte përgjigjen e parë standarde. Në vitin 1966 mbarova shkollën pedagogjike në Elbasan. Pas kësaj, nuk e ushtrova profesionin si arsimtar. Megjithse kërkova që të shërbeja si arsimtar, nuk më emëruan dhe unë, duke ditur se preardhja ime politike shoqërore ishte e keqe, duke qenë kështu, unë kam dhier pak kënaqësi ndaj pushtetit, por nuk kam zhvilluar ndonjë veprimtari armiqësore. Dokumentet e arkivit të Ministrisë së Brendshme vërtetojnë se pas arrestimit, Wilson Bloshmi është marrë në pyetje ditë-natë. Gjithçka vërtitej tek akuzat për agitacion dhe propagandë. Gjithçka lidhej me librat e ndaluar që lexonte, citatet që veçonte dhe përkthente, dhe sidomos poezitë që përzgjidhte, që të gjitha pesimiste dhe të errta, pra krejt në kundërvënie të asaj që morali i ri socialist trumpetonte dhe lejonte. Përveç se lexonte dhe tek tuk përkthente ndonjë poezi apo pjesë të shkurtër nga frengjishtja, Wilson Bloshmi shkruante edhe vetë poezi. Ishin poezi të pakta, por të goditura. Madje, mund të thuhet se Wilson Bloshmi ishte duke provuar një stil të panjohur më parë në shkrimin e poezisë, sipas të cilit fjala e vetme e vargut të dytë ishte pjesë e fjalës së fundit të vargut të parë. Emër, s'të mori dot me vete ty ajo. Jo, ndonë se ajo vetë doli, ti mbete thellë në zemër. Emër, ti, ku mbi tokë, koha mote e stinë dëron, ron. Ndaj bëhesh kur rinin në përkujtime ndjell, djell. Gjithsesi, Wilson Bloshmi ka firmosur 2 apo 3 poezi tepër cilësore që në çdo kohë do ta vendosnin atë me spenave më të mira të poezisë shqiptare të gjitha kohrave. Për të mos ja lënë gjithçka fjalëve, le të sjellim disa pjesëza. Nëse nuk munda brengës ti bëj ball, zjarr përsëri kam në shpirt të djegur. Nëse më i vdekur jam se çdo i gjallë, mirë pra, më i gjallë jam se çdo i vdekur. Por poezia më e plotë dhe më e mirë e tij është ajo me titull Saharaja, çdo strofe së cilës të mrekullon me fuqinë që mbart. Saharaja. As edhe një se di si e shkandisur me këtë plagë mbi shpinë njerëzimi, por thonë në botë është stisur kur i duhej njerëzis mallkimi. Që të grumbulloj sa më shumë prova, sigurimi i shtetit ja dërgon një pjesë të librave, shënimeve dhe poezive të Wilsonit disa ekspertëve letrar. Një prej tyre ka qenë Muzafer Xhaxhiu, pedagog i letërsisë së huaj pranë Universitetit të Tiranës. Në akt ekspertimin e përgatitur prej tij më 29 tetor 1976, ai shkruan: Fragmentet e shkëputura nga libra të ndryshëm flasin qartë për një tendencë nihiliste, pesimiste. Flasin për mërzitjen, për vdekjen, mohojnë jetën, kuptimin e punës së dobishme. Edhe kur është marrë ndonjë citat nga shkrimtarët përparimtar, si Shakespeare, Hugo, Byron, Gorki dhe të tjerë, është marrë ajo që është më negative. Nuk kishte si të ndodhte ndryshe. Ekspertiza e pedagogut të njohur do të merrej në konsiderat nga hetuesit që do të ndërtonin akuzën. Predispozicioni i madh i këtij të pandehuri për të ngritur e bërje hon çdo gjë të huaj negative del edhe nga një fakt tjetër. Sepse edhe kur ka lexuar shkrimtar të huaj përparimtar si Shakespeare-in, Hugon, Gorkin e të tjerë, ka gërmuar të nxjerrë prej aty pjesë që janë më negative. Por se më 10 janar të vitit 1977, akt ekspertiza e poezisë Saharaja e kryer nga Koçi Petriti, në këtë kohë mësues letërsie në gjimnazin e Librazhdit, është edhe më e hollësishme, edhe më negative.
është vjersh hermetike, do më thënë erët nga përmbajtja dhe figuracioni. Vjersha hermetike është rezultat indikimeve të rrymave letrare dekadente si simbolizmi. Manifestimet të figuracionit të erët i kritikoi plenumi i 4 i Komitetit Qendror. Shoku Enver në këtë plenum, midis të tjerave tha, në poezi është shfaqur prirja e përdorimit të një figuracionit të erët, në kundërshtim me traditën e poezis aq të qartë Shqipe. Nuk dihet se në cilat rrethana dhe për cilat shkaqe, por se Vilson Bllushmi ishte përfshirë dhe hetoi së bashku me grupin e të vllajt, shumica e të cilve të akuzuar për sabotim. Në shkurt të vitit 1977, hetimi mbyllet dhe Prokuroria e Librazhdit i paraqit gjykatës aktet përfundimtare me qëllim kalimin e çështjes në gjyq. Për Vilson Bllushmin, shkruhet se akuzohet vetëm për agitacion dhe propagandë kundër pushtetit popullor, parashikuar nga neni 73 fraksion 1 i kodit penal. Kjo do të thoshte se Vilson Bllushmi mund të dënohej deri në 10 vjet heqje lirie, sa ishte maksimumi në ligj, por asnjë ditë më tepër. Në një tjetër gjykim, këto akuzat të prokurorisë do të thoshin vazhdim i jetës. Shtetë hyjë në shtetit diktaturës proletarian, që ka krijuar ligjet dhe aparatet e veta revolucionare, metodën dhe stilin. Jo të gjithë mund të din, por veçanërisht komunizmi shqiptar ka funksionuar me ca rregulla të paligjëruara. Ca rregulla që e vinin partinë dhe komunistët përmbi hetimet e prokurorisë dhe vendimet e gjykatave. E thënë shkurt, në komunizëm vendimet i merrte partia. Prokuroria dhe gjykatat vetëm duhet të mbushnin me akuza dhe ekzekutonin këto vendime. Saktësisht kështu ka ndodhur edhe me rastin e Vilson Bllushmit. Duket partia nuk ka qenë kënaqur me akuzat ndaj tij. Partia nuk e donte më nëpërkëm një njerëz aq të drejtpërdrejt, aq të zgjuar, aq të guximshëm. Gjithçka bëhet e qartë në proces verbalin e një mbledhjeje të komitetit të partisë së rrethit të Librazhdit, zhvilluar në datën 28 prill 1977, pra rreth 2 muaj pasi prokuroria kishte ndërtuar për Vilsonin vetëm akuzën e agitacionit e propagandës. Dialogu mes gjyqtarit të çështjes Sybi Sulçe dhe sekretarit të komitetit të partisë Sotir Koçullari e meriton të ndërfutet në një film artistik të nivelit lartë me temë komunizmin. Gjykatësi që ka parë provat e sjella nga prokuroria thotë: nga të dhënat e dosjes del se Vilson Bllushmi është për agitacion dhe propagandë, me sa ka dosja. Prova nuk kemi, por përvetësim nuk ja vërtetojmë dot. Por sekretari, shoku Sotir Koçullari, një ish bashkëpunëtor i vjetër i sigurimit të shtetit, nuk është as pak dakord. Unë kam mendimin se këta janë një grup i organizuar, bile edhe në bazën e një platforme në mendjen e tyre. Imaginata se do të hidhej në erë ura e bushtricës është një dëshire të pandehurit Vilson Bllushmi, dhe ky e dëshiron të këtë dhe kurdisi një plan imaginar. Kreu i këtij grupi, them se janë Genc Leka dhe Vilson Bllushmi, pjellë armiku të klasës, të cilët e kanë kurdisur të gjithë grupin. Vilsoni është më i zgjuar nga të tjerët, dhe akti nuk e pranon, se e di që e pret pushkatimi. Ky grup të ndëshkohet si grup sabotatorësh, në krye të grupit të jenë Genci dhe Vilsoni. Pra, vendimet urdhër të sekretarit të Komitetit të Partisë për Vilsonin dhe Gencin ishin kryetar të grupit dhe pushkatim. Aq seriozisht i ka marrë gjykatësi Sybi Sulçe këto urdhra, sa ka hartuar edhe një plan masash për gjykimin e çështjes, një mekanizëm i panjohur më parë në gjithë botën e komunizmit lindor. Në zbatim të porosisë së shokut sekretar të parë, pak ditë më pas, gjykatësi i çështjes Sybi Sulçe gjen disa kleçka për t'ia kthyer çështjen penale hetuesisë për plotësim të veprimeve hetimore. Shkaqet, krejtësisht të trasha, por edhe pas një lloj rëndësie, sipas tij ishin problemet me saktësimin e personalitetit të të pandehurve, apo edhe fakti se librave jashtë qarkullimit, që janë gjetur Vilson Bllushmit dhe Genc Lekës,
nuk u janë shënuar titujt dhe autorët. Pak ditë më pas, më 9 maj të vitit 1977, hetuesi Selim Caka I komunikon Wilson Bloshmit një akuz të re, që thoshte se në bashkëpunim me personat të tjerë, a I kishte sabotuar ekonomin kooperativiste të kooperativës bujqësore Bërzesht. Duke mos pasur asnjë lidhje me këtë akuz, sa duket edhe I rënduar shpirtërisht, Wilsoni ka refuzuar firmën. Akuzat e reja ndaj Wilson Bloshmit sërish ndërtohen në mënyrën më të trashë të mundshme. Në vitin 1973, I pandehuri Wilson Bloshmi është takuar tek dyqani I fshatit në Bërzesht me të pandehurin Demir Bloshmi dhe në bisedën që bëri me këtë të fundit, I thotë: Unë e di se ti me Bedriun, Mihane Çerrin, Genc Lekën, po vidhni në përmjet Mihanes që është edhe magazinjere. Prandaj me atë mos e prishni. Mbajeni punën me qëllim që të vazhdoni vjedhjet. Pothuaj të gjitha akuzat ndaj Wilsonit kanë autor Demir Bloshmin, një bashkëpunëtor apo bashkëpunues të sigurimit të shtetit, I cili për shërbimet e tij, për shpifjet në adresë të Wilson Bloshmit, do të përfitonte. Dhe ja se si, në planin e masave të hartuar nga gjykatësi I çështjes Sybi Sulçe për të pandehurin Demir Bloshmi, gjenden këto radhë. Për këtë të pandehur, të kiet parasysh qëndrimi që kanë bajtur në hetuesi dhe ndihma që u ka dhënë organeve hetimore për zbërthimin e të pandehurve të tjerë. Rrethan kjo lehtësuese për masën e dënimit. Pjesën tjetër e kryen Ramiz Alia, kur me anë të këtij vendimi, I fal Demir Bloshmit gjysmën e dënimit me 20 vite burg për vjedhje. Ashtu si ishte urdhëruar nga partia, një muaj e gjysmë më pas, më 13 qershor të vitit 1977, gjykatësi Sybi Sulçe dënon Wilson Bloshmin dhe Genc Lekën me vdekje për akuzën e sabotimit të ekonomisë socialiste. Pak javë më pas, më dy korrik, edhe gjyqtarja e gjykatës lartë, Eleni Selenica, pasi dëgjon kërkesën e prokurorit Pandi Konomi për të lënë në fuqi vendimin e gjykatës së Librazhdit, nuk merr mundimin as të ndryshojë ndonjë frazë apo fjali tekstit të sjell nga provinca. Ingranazhet e diktaturës së proletariatit vijonin të punonin më së miri. Dy javë më pas, Më 16 korrik 1977, Presidiumi I Kuvendit Popullor refuzon faljen e dënimit me vdekje për dy poetët. Pa humbur asnjë lloj kohe, Kadrias Biu, Ministri I Punëve të Brendshme, përcakton të nesërmen datën me shumë shtata, 17/7/1977, si ditë të ekzekutimeve. Vetëm në Shqipërinë socialiste mund të flitet me tërë kuptimin e fjalës për një demokraci të vërtet, të shpallur jo vetëm me fjale, por të siguruar realisht. Punën e fundit do të mbaronin ata që e kishin nisur, dega e brendshme e Librazhdit. Ekzekutimet kryen në Mesnat, në një vend pa dëshmitar të quajtur për roi I firarit. Vazhdoni! 17 vite më pas, eshtrat e Wilson Bloshmit dhe Genc Lekës gjenden. Trupat që ishin varrosur cekët, ishin të vendosur pranë pranë, sikur në momentet e fundit të jetës, të dy të ishin lëshuar drejt njëri tjetrit në përqafim. Një sekond njerëzore, Në pikun e territ të natës, së mbushur me tingujt e egër të pashpirtësisë së një regjimi që detyroi nën shtetasit e vet të hanin njëri tjetrin.